Ishte edhe e pritshme, por edhe jo. Takimi i ministrave të jashtëm të vendeve të Bashkimit Evropian nuk miratoi dot një datë se kur mund të mlidhen kryeministrat e këtyre vendeve për të diskutuar mbi çeljen e negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, por teksa asnjë nga vendet nuk ka shprehur asnjë mendim kundër, madje për Shqipërinë ishte edhe ideja të ndahej nga Maqedonia e Veriut. Për këtë të fundit pengesë u bë si gjithnjë vetoja e Bullgarisë, e cila vazhdon të këmbgul se nëse Maqedonia nuk pranon se gjuha e saj është bullgare dhe se kultura e Maqedonisë është derivati Bullgarisë, atër vetoja e saj do tjetë gjithmonë pengesë. Edhe pse Maqedonia e kaloi një pengesë para disa vitesh që ishte emri i saj dhe ngërçi që kishte për të me Greqinë, tani ka dalë probleme me Bullgarinë, ne do të kemi për të diskutuar në lidhje me këtë situatë analistin Xhelal Neziri nga Maqedonia e Veriut, për të analizuar se çfarë pritej atje dhe çfarë do të bëj ky vend në ditët në vijim. Zoti Neziri, mi mbroma, kënaqësi që jemi në komunikim bashkë. Si e pati ju këtë zhvillim sot, pritej gjykimin tuaj apo kishte diçka të çuditshme? Jo, pritej për shkak se vizita e fundit e kryeministit Zoran Zaev në Sofje u pa që nuk rezultoi me sukses, pra nuk arriti të zhbllokoj atë ngërç që ka kapluar marrëdhëniet midis dy vendeve e që ka të bëjë me zbatimin e traktatit miqësisë mirë i arritur dhe i nënshkruar në 2017 midis kryeministit Zaev dhe ish kryeministit Bojko Borisov. Pra ishte një vendim i pritur për shkak se Bullgaria ka një qeveri teknike e cila nuk ka legitimitet që të sjellë vendime politike, sidomos vendime aq të ndjeshme për Bullgarinë, siç tregojnë edhe anketat e fundit ku 70% e qytetarëve bullgar janë kundër që vendi i tyre të bëjë ndonjë koncesion ose kompromis me Maqedoninë e Veriut, duke marrë parasysh se Bullgaria është edhe në një fushat pra zgjedhore bukfalisht, atëherë dihet edhe epilogu i këtij samiti të Këshillit Evropian në nivel ministrash se nuk do të ketë asnjë lajm pozitiv për Maqedoninë e Veriut, arritimisht edhe për Shqipërinë në këtë rast. Çfarë sinjalesh diskutohen ose futen në analizë në Maqedoninë e Veriut, zotin Neziri? Pra, çfarë mendohet se do të jenë hapat e ardhshëm të qeverisë maqedonase? Ka, shifni, kemi elitën politike që është pjesë e qeverisë e cila në fakt bëri kompromiset më të dhimshme për këtë perspektivë evropiane. Bëri atë kompromisin e madh me Greqinë në 2017 duke ndryshuar dhe emrin, po ashtu në 2017 nënshkroi edhe traktatin e miqësisë së mirë me Bullgarinë duke pranuar në farë mënyrë se historia para 45-s është një histori e përbashkët e dy popujve. Dhe pas gjithë këtyre koncesioneve dhe kompromiseve, vendi sërish bllokohet në integrimin e saj në Bashkimin Evropian dhe Bullgaria në fakt kërkon, ka rritur në fakt koston e saj, kërkesat e saj në raport me Maqedoninë e Veriut dhe në fakt kërkon të zhbëj atë që quhet identitet etnik maqedonas. Pretendimi bullgar se është një etni e krijuar, e konstruar nga Jugoslavia komuniste e Titos, mirëpo pa marrë parasysh këtë kontekst historik, nëse është i vërtet apo jo, megjithatë ka një popull këtu, një popull i cili flet një gjuhë të ndryshme nga Bullgaria dhe një popull që e identifikon veten si maqedonas. Andaj është e pakuptim të insistimi dhe qëndrimi bullgar, po ashtu është i pakuptim të edhe vetë blokada, vetë vetoja bullgare, e cila është vënë në një proces integrues, për drejsa vetë natyra e problemit është bilateral. Pra, ajo që edhe ministri jashtëm Gjerman e dhasi deklarat pas samitit ishte se çështjet dypalshe bilaterale shtetet duhet të zgjidhin vetë, normalisht me ndërmjetësim dhe ndihmë ndërkombëtare, mirëpo procesi i integrimit ka të bëjë me çështje tjera, ka të bëjë me kapituj ose klaster të cilat kanë të bëjnë me reforma, me gjyqësorin, me arsimin e kështu me radhë.
Andaj... Nëse cënohet vërtet identiteti i Maqedonisë veriut, siç po thoni ju, zoti Neziri, pra çfarë përshtypje ka tek vetë qytetarët? Pra a ja vlen fund fundit integrimi duke humbur identitetin? Po sot e kishim një deklaratë presidentit të shtetit, Stevo Pendarovski, po. Si në një forum tha se nëse Bulgaria insiston në kërkeset e saja që prekin identitetin Maqedonas, atëherë vendi është i gatshëm që edhe të heqë dorë nga integrimet evropiane. Si alternativ të mundshme të integrimit evropian, Pendarovski përmendi një partneritet më të afërt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në 2008, nëse ju kujtohet, pasi Greqia i vëri veto Maqedonisë së Veriut për integrim, për antarësim në NATO, ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ofruan një marrëveshje të partneritetit strategjik me Maqedoninë e Veriut, me qëllim që të garantojnë sigurinë dhe stabilitetin e këtij shteti. Dhe Pendarovski kthehet pikërisht në këtë marrëveshje, në fuqizimin e saj dhe në farë mënyre nga integrimet evropiane, Pendarovski e sheh alternativ thellimin e miqësisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Opinioni është bie besimi në integrimet evropiane, bie besimi se vendi ka një perspektivë evropiane, dhe këtë e tregojnë anketat e fundit të Institutit Republikan Amerikan, ku në pyetjen se a mund që Maqedonia e Veriut në një periudhë të shpejtë të bëhet anëtare Bashkimit Evropian, vetëm 36% kanë thënë se po, ndërkohë që para një viti ose dy kjo përqindje ishte diku 53%. Pra ka një rënje të madhe besimit në perspektivën evropiane, në gjithë opinionin publik në vend. Duke qenë se si aktor shumë të fort futëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vetë Amerikën, pra si realitet që ka zgjidhur dhe është ofruar dhe si mekanizëm zhbllokues në shumë situata, pak a shumë të njëjtën gjë, pra një qasje të ngjashme siç është Maqedonia e Veriut në momentet që flasim, ka bërë Shqipëria her pas here, për të mos thënë gjatë gjithë kohës. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë parë gjithnjë si një vllah të madh që zgjidh gjithnjë problemin. Do të shkojmë në këtë realitet, ka impulse dhe sinjale se diçka e ngjashme do të ndodhe me Maqedonasin? Po, mendoj se nuk kanë. Në Shqipërinë kjo është një kulturë, po e quajmë. Po, është saktë. Po, Maqedonia e Veriut edhe në fakt edhe nuk mund të ketë edhe alternativë tjetër për shkak të përbërjes etnike këtu në vend. E keni parasysh se nëse alternativa e integrimeve evropiane do të ishte Unioni Euroaziatik. Atëherë në këtë integrim nuk do të pajtoheshin shqiptarët etnik dhe kjo lloj alternativë do të shkaktonte probleme ndëretnike në vend. Orientimi drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, atë që promovoi ose që shpalosi sot si alternativë presidenti Pendarovski, mendoj se është një alternativë e mundshme, për shkak se dihet që shqiptarët etnik jo vetëm në Maqedoninë e Veriut, por kudo kanë një disponim pro-amerikan dhe nuk do të bënte fare problem një thellim miqësie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si kompenzim për mungesën e rezultateve në integrimin evropian. Pra që mendoj unë është se megjithatë Bullgaria nuk do të mund të rezistoj presionit madh që është duke u ballafaquar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe nga Bashkimi Evropian, dhe mendoj se pas 11 korikut, kur do të ketë zgjedhjet parakoshme parlamentare dhe pasi të formoj institucionet e reja, qeverinë e re, do të ketë një qasje tjetër më konstruktive dhe do të ketë një qasje që do të rezultoj me një marveshe konkrete që do të nënkuptoj deblokim të rrugës Maqedonisë për në Bashkimin Evropian. Në përmjet analizës tuaj, unë duhet të kuptoj bashkëm shikuesit diçka. Në kontekstin figurativ, nëse të dyja si çështje, pra ngërçin që Maqedonia pati me Greqinë për emrin dhe këtë që ka tashmë me Bullgarinë, do t'i vendosnim në peshore, kanë ato të njëjtën madhësi dhe të njëjtën peshë, zotin e zirin, gjykimin tuaj dhe
duke na dhënë një përgjigje, mund të kuptojmë dhe sa mund të zgjasë zgjidhja e ngërçit. Kontesti me Bullgarinë është më substancial, edhe është më ndjeshëm në krahasim me kontestin që kishte vendi me Greqinë, pasi mos marveshjet me Greqinë kishin të bëjnë vetëm me emrin e shtetit, si një tërsi gjeografike. Ndërkohë që mos marveshjet me Bullgarinë kanë të bëjnë me gjuhën, kanë të bëjnë me historinë, kanë të bëjnë me kryeherojnë e popullit Maqedonas Goce Delcev, pra kanë të bëjnë me ato që quhen shtylla identitare të një populli. Dhe këtu mendoj se është rënë ta arrihet marveshje. Edhe nëse imponohet një marveshje, e tillë unë mendoj se asnjëherë nuk do të mund të gjejë zbatim, pasi një vetdije e përkatësisë se një populli apo një etnie nuk mund të ndryshohet as me një marveshje, as me një dekret, as apo me një ndryshim kushtetute. Andaj mendoj se nëse lihet që ky problem të zgjidhet si i tillë në nivel bilateral, pa ndërhyrje dhe ndërmjetësim nga Washingtoni dhe Brukseli, mendoj se nuk do të mund të zgjidhet asnjëherë. Ajo që mund të arrihet si një lloj kapërcimi i krizës pas zgjedhjeve në Bullgari është bartja e këtij problemi nga procesi integrues në procesin e stabilizim asociimit, pra një proces paralel i Bashkimit Evropian, i cili nuk ndërlidhet me hapjen e negociatave apo edhe me zhvillimin e negociatave. Pra është një proces i cili zhvillohet paralelisht që nuk kupton miqësitë mirë, fqinësitë mirë me shtetet e rajonit, me shtetet përreth, thithjen e fondeve rajonale kështu me radhë. Pra mendoj se kjo zhvendosje e problemit nga procesi integrues në procesin e stabilizim asociimit do të mundësoj që të zhvlokohet procesi integrues, pra nisja e negociatave me Bashkimin Evropian, dhe me këtë besoj se do të hapë rrugën edhe për Shqipërinë, e cila, si që pamë, nuk kishte asnjë vend i cili kontestonte meritat e Shqipërisë si një vend i cili meriton të nisë negociatat antarësuese. Dhe shtuar kësaj të fundit që përmendët ju, zotin Eziri, Slovenia ofrohet si një alternativë që shprehet pronë ndarjes, pra të dyja çështjeve, të dyja vendeve. Maqedonia të jetë në vete dhe Shqipëria të jetë në vete. Si e patë këtë, si e shihni? Po mendoj se nëse edhe në tetor, pra në 6 tetor është samiti i radhës. Samitin e vjeshtës, po. Nuk arrihet ndonjë marrëveshje midis Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, marrëveshje që nuk kupton zhvllokim, po jo edhe zgjidhje të problemeve historike dhe kulturore. Atëherë nuk do të ngel opsion tjetër, pra do të jetë e paevitueshme ndarja e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut. Dhe kjo mendoj se pastaj do të prodhoj probleme shtesë në kontestin midis Maqedonisë dhe Bullgarisë, por edhe në planin e brendshëm politik të Maqedonisë së Veriut. Për shkak se e thash më herët, kjo qeveri, pra ky konstelacion ka investuar shumë, ka bërë shumë kompromise për këtë perspektivë. Dhe në momentin kur Shqipëria do të ndahet nga Maqedonia e Veriut, ajo do të jetë një mesazh shumë i keq për vendin dhe një dështim i qeverisë aktuale. Në aspektin rajonal, si e shihni të paktën në Ballkanin Perëndimor? Pra, duket sikur ishte i arritshëm dhe po ecte përpara integrimi, por ama kemi ngërç në bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë, çështja midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë është shumë e nxehtë dhe shumë e vështirë duket në horizont zgjidhja dhe dalja nga ngërçi. Në tërsi situatën e rajonit, si e gjykoni? Komentoj se ka një ngadalësim të integrimit rajonit në Bashkimin Evropian. Kemi Malin e Zi dhe Serbinë, të cilat kanë filluar negociatat që nga 2012, nëse nuk gaboj, mirëpo nga 18 kapituit e hapur, nga 36, 35, sa janë gjithsej, kam mbyllur vetëm 2 ose 3. Vitin e kaluar nuk kam mbyllur asnjë. Pra ka një ngecje në integrim edhe të vendeve që veç më janë në proces të bisedimeve me Bashkimin Evropian. Tani metodologjia e re ajo që ishte edhe si tem në takimin e sotëm të ministrave, pritet që të japë rezultate më të mira në kuptim të integrimit.
problemet të cilat i përmendët edhe ju, pra problemi i Maqedonisë me Bullgarinë, problemi i Kosovës me Serbinë, por edhe problemi i Bosnjës si një shtet i cili nuk arrin dot të bëhet një shtet funksional, mendoj se janë problemet që do të vazhdojnë të pamundsojnë ose të gatashojnë kursin e integrimit të Ballkanit në Bashkimin Evropian. Dhe tani, kur e kemi parasysh edhe atë mentalitetin Ballkanas të përdorimit vetos edhe të përdorimit pozicionit të qenit brenda Bashkimit Evropian dhe të kushëzimit të vendeve që janë aspirant, mendoj se propozimi sloven ose propozimi presidentit sloven Pahor i dhënë kohë më parë që të gjitha vendet e Ballkanit të integrohen në të njëjtën kohë në Union është një propozim i duhur, për shkak se nëse ta zëm Serbia dhe Mali i Zi, të cilët janë para në negociata, do të bëhen anëtar të Bashkimit Evropian, më pastaj do të mund të kushëzojnë me veto vendet tjera aspirant, Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, për edhe Bosnjën, me kërkesa siç është rasti i Bullgarisë, ose me kërkesa të ndryshimit të emrit të kishës ortodokse maqedonase, që është një problem me dekada që ka Maqedonia e Veriut me Serbinë, pasi Serbia nuk njeh kishën autocefale maqedonase. Pra ka shumë probleme në Ballkan, të cilat mund të jenë burim i krizave nëse ndonjë vend futet para dhe kushdon vendet tjera më pastaj. Andaj është një vizion i mirë ose një ide e mirë e Slovenisë, që mendoj se do ta zhvilloj më shumë gjatë presidencës saj, që vendet e Ballkanit si një blok të futen në Bashkimin Evropian. Zotin Eziri, unë ju falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam bashkë. Faleminderit edhe juve.